shikues të emisionit Diferent. Sonte me ne është zëvendësministri i punëve të brendshme, Zoti Agim Nuhiu, me të cilin do të diskutojmë për avancimin e kuadrëve shqiptar brenda kësaj ministrie, mirëpo jo vetëm, edhe në strukturat policore të Maqedonisë. Zoti Nuhiu, mirë se erdhët në emisionin Diferent. Mirë se u gjeta. Dhe dua në fillim që të shpreh konsideratat e mia për nivelin e emisionit dhe dua të shpreh përgëzime. Faleminderit. Zotri Nuhiu, së fundmi në Vasht është shpallur një konkurs për pranimin e kuadrëve të rinj brenda Ministrisë së Punëve të Brendshme. A ka kuota të caktuara edhe për shqiptarët në këtë konkurs? Aktualisht, në kuadrët të Ministrisë së Brendshme, po zhvillon dy konkurse. Është konkursi për pranim të kadetëve të rinj të cilët do duhet të ndjekin kursin për policë, dhe kemi një konkurs tjetër që ka të bëjë me inkuadrimin e punonjësve në sferet e caktuara të policisë kriminalistike për çështjet e sigurisë, për çështje ekonomike, për çështje juridike dhe për detyra të tjera specifike, ashtu siç janë të paraqarë me aktin për sistematizim, ku përcaktohen veçqerësh edhe kriteret dhe kushtet që duhet i plotësojnë kandidatët që të jenë të përzgjedhur, por dhe një përshkrim i detyrave të vendeve të punës. Në kontekst të këtyre konkurseve, do dua të them që Ministria e Brendshme është orientuar që të respektoj deri në gërmën e fundit përcaktimin kushtetues dhe ligjor që kemi karshi përfaqësimit të drejtë dhe adekuat, sepse përfaqësimi i drejtë dhe adekuat është një masë afirmative e cila ka rezultuar nga marrëveshja e orit tani më e ricipuar në drejtsinë kushtetuese të Maqedonisë dhe paraqet vlerë të rendit kushtetues juridik të Maqedonisë. Dhe në këtë drejtim edhe Ministria e Brendshme në aktet ligjore dhe procedurat tjera administrative zbaton këtë princip, këtë parim, këtë vlerë kushtetuese. Dhe përsa unë jam këtu si udhëheqës politik në Ministrinë e Brendshme, dhe duat të them që edhe në konkursin para prak, ku kishim 600 policë të rinj, po edhe në këtë që është në rjetë e sipër, po edhe në konkursin tjetër që ka të bëjë me detyra specifike, parimi i përfaqësimit të drejtë edhe zbatohet. Ministria e Brendshme, përkatë shërbimet e Ministrisë së Brendshme, në mënyrë kumulative, në çdo konkurs respekton dy kritere, profesionalizmin, pra kushtet formale që duhet të plotësojnë kandidatët, dhe përfaqësimin e drejtë. Çdo konkurs, pa tjetër që do duhet t'i plëtsoj në mënirë kumulative këto di kriteriume. Konkursi i cili nuk do t'i plëtsoj në mënirë kumulative këto dy principe, këto dy vlera ligjore dhe kushtetuse, nuk mund edhe të jeti vlefshëm. Pas vitit 2001, u hapën dyert të Ministrisë së Punëve të Brendshme, një ministri dhe një sektor i cili për vite konsideroi si i mbillur për shqiptarët. U avancuan kuadrët shqiptarë si brenda Ministrisë së Punëve të Brendshme, po ashtu u rrit edhe numri i përfaqësimit shqiptarëve në njësitë policore të MPB-s. Çfarë thon shifrat për përfaqësimin e shqiptarëve deri më tani? Unë të dua të ndaj të njëjtin vlerësim ashtu siç ju e bët. Para vitit 2001, përkatësisht para marrëveshjes së orit tani më për të cilën flasim si vlerë kushtetuese, ka pasur me 10% shqiptarë të inkuadruar në Ministrinë e Brendshme. Do dua të them që janë mbi 2000 punonjës shqiptar, të cilat janë të inkuadruar pas vitit 2001 dhe në këtë drejtim sigurisht që do duhet të përkulemi dhe të shprehim respekt dhe me bindje të plot për të gjithë ata të cilët kontribuan në rast të parë për sigurimin e bazës kushtetuese, sepse u sigurua mekanizmi, detyrimi kushtetues dhe ligjor që Ministria e Brendshme dhe t'i hap dyert për shqiptarët. Dhe ne sot kemi një numër të konsiderueshëm të shqiptarëve të inkuadruar, po do dua të shfrytëzoj edhe misionin e juaj për të transmetuar edhe informatat se ne kemi edhe në vertikale njerëz të cilët çdo ditë edhe në mënyrë të suksesshme i kryejnë detyrimet e veta. Në kuadër të Birosë për Siguri Publike, ne kemi zëvendës drejtor i Birosë për Siguri Publike, i cili në mënyrë të suksesshme çdo ditë koordinon dhe zbaton autorizimet
ligjore të përcaktuara me ligjin për policinë dhe akte tjera nga fush veprimtarie e Biros për Siguri Publike dhe orientimi i Biros për Siguri Publike fal kontributit edhe të udhëheqësve shqiptar në këtë drejtori, bëjmë që ne të kemi suksese në shumë segmente që janë pjesë e kompetencës së Biros për Siguri Publike. E kam fjalën për zëvendës drejtorin zotin Dari, po ashtu në drejtorin për siguri dhe kundërzbulim, edhe atje ne kemi njerëz të cilat kanë detyrime dhe pozita të caktuara qoftë në nivel të njësive, qoftë në nivel të sektoreve. Aty kemi po ashtu edhe një zëvendës drejtor të drejtorisë, i cili njifet si njëri profesional që ka një bagazh të mjaftueshëm dhe të konsiderueshëm në fushën operative dhe në kuluarët e drejtorisë përkatësisht të ministrisë, njifet si njëri që ka rezultate në fushë veprimtarinë e tij operative. E kam fjalën për zëvendës drejtorin zotin Arif Hasanin, po ashtu në kuadër të Ministrisë për Punë të Brendshme, ne kemi edhe dy ndihmës ministra, të cilat janë të përkatësisë etnike shqiptare. E kam fjalën për ndihmës ministrin për çështjet civile administrative, është zoti Ibrahim Beqiri, i cili në mënyrë të suksesshme po koordinon edhe çështjet që kanë të bëjnë me procedurat administrative për vendbanimet, për vendqendrimin, për dhënien e shtetësive. Kemi rezultate të konsiderueshme tek gjithë qytetarët të cilët kanë pas probleme me fitimin e shtetësisë, o mund të them se janë me mira, e mira qytetar të cilët këtë periudhë të fundit edhe kanë arritur të realizojnë pa ndonjë pengesë edhe të drejtën për fitimin e shtetësisë. Po ashtu në kuadër të Ministrisë së Brendshme kemi edhe një ndihmës ministër tjetër shqiptar që mbulon në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare. E kam fjalën për zotin Sali Ramadani, i cili në mënyrë po ashtu të suksesshme po menaxhon me këtë fush që e mbulon në kuadër të Ministrisë së Brendshme dhe kemi po ashtu rezultate të konsiderueshme qoftë në marrëdhëniet bilaterale me fqinjet, me theks të veçantë me Kosovën. Kemi menaxhuar shumë akte bilaterale dhe multilaterale, por kemi realizuar edhe shumë programe dhe me Shqipërinë, me Bullgarinë dhe me vendet tjera të rajonit dhe më gjërë. Dhe dua të them që ne kemi njerëz të cilat janë profesional, kanë kapacitete profesionale dhe çdo ditë kryejnë punën e tyre. Dhe dua po ashtu të shfrytëzoj mundësinë që të shpreh faleminderime dhe konsiderata për të gjithë punonjësit të cilat janë çdo ditë në krye të detyrave për të ofruar shërbime për të gjithë qytetarët pa asnjë dallim, përjashtim ose diskriminim. E kur jemi te përfaqësimi i shqiptarëve nëpër njësit speciale të Ministrisë Brendshme, do të thotë si qëndron aty? Flitet që nuk është përfaqësimi i duhur, a ka shansa për mua avancu, përmirësimet bëhen në ato? A ka mangësi për të cilët duhet punohet që të arrihet niveli duhur i përfaqësimit shqiptarëve në ato njësi speciale për intervenimet shpejta dhe njësi tjera operative të MPD-së? Unë edhe në fillim potencova se çështja e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat është një vlerë kushtetuese dhe është një masë afirmative që ka ardhur nga marrëveshja e orit pikërisht për një qëllim: eliminimin e një pabarazie faktike që ka ndodhur në fushën e punës dhe marrëdhënies së punës, edhe në kuadër të Ministrisë së Brendshme. Dhe është konstatuar borxhi që ka Ministria e Brendshme në raport me inkuadrimet dhe avancimet e shqiptarëve dhe nacionaliteteve tjera në kuadër të Ministrisë së Brendshme. Dhe ky borxh është kthyer në kontinuitet. Dhe pyetja është, a është kthyer komplet borxhi? Sigurisht që nuk është kthyer. Ne kemi konstatuar se cili është vollumi i borxhit që akoma ka Ministria e Brendshme në raport me parimin e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat. Mirë, po me gjitha ato do duhet të konstatojmë se në shumë struktura të Ministrisë së Brendshme dhe kemi rezultate të konsiderueshme. Ministria e Brendshme, ju lutem, është një institucion heterogjen. Brenda saj ka njësër strukturash, shërbimesh, që kanë fushë veprimtare të ndryshme. Në që se marim ne sektorin për çështje civile administrative, do duhet të them që shqiptarët atë janë të inkuadruar me rreth 30%. Po edhe në vertikale aty jemi të përfaqësuar me ndihmës ministër.
Po që se e marim biron për siguri publike, dhe duat të them që aty përfecimi shqiptarve është në bin 20%. Dhe aty kemi zëvendës drejtor të biros për siguri publike në vertikale, po kemi edhe në timës drejtor, udheqës të sektoreve të ndryshme, të njësive të ndryshme. Pastaj... Të njësit speciale. Pastaj si kemi qendra. Drejtorin për siguri dhe kundër zbulim, aty përfecimi shqiptarve është në numër më i vogël, rreth 12% janë shqiptarët të inkuadruar, mi po edhe në vertikale aty kemi njerëz të cilët kanë detyrime të caktuara. Në kuadër të biros për siguri publike, kemi edhe njësi speciale. Në njësim për mbajtjen e rendit publik, aty përfecimi shqiptarëve është rreth 30%. Në njësim për intervenim të shpejt, për detyra të shpejta, aty jo kemi rreth 40 shqiptarë të inkuadruar, kurse në njësin për detyra speciale, të ashtu quajtur njësia tigrat, aty nuk kemi asnjë shqiptar të inkuadruar. Unë kam thënë disa herë për opinion, aty ka pasur edhe paragjykime, ka pasur edhe demotivim, mirë po ka pasur edhe mos interesim të kuadrit shqiptar që të rreshtohen në kuadër të kësaj njësie. Pse janë kandidatët shqiptar të pa interesuar të inkuadruar në njësitin tigrat? Aty në kuadër të njësive tigra, ka një regjim të veçantë të detyrimeve që duhet të çdo ditë të kryen punonjësit e kësaj njësie, por në vëllumë të caktuar kanë ndikuar dhe demotivimi nga strukturat të ndryshme, nga individ të ndryshme, për interesa të caktuara. Dhe duhet të shfrytëzoj mundësin që unë kam dhënë edhe premtimin publik, se shumë shpejt edhe aty do të kemi përmisim të statusit të shqiptarve dhe të përkatësive tjera dhe të pjestarve të përkatësive tjera etnike. Është në rjedh një konkurs, ne kemi motivuar njësër kandidat të cilat kanë shprehur gatishmërinë që të jem pjestar të këtyre njësive, i kemi motivuar dhe ata kanë bërë paraqitjen e tyre, presim që të kemi edhe rezultatet e para konkrete, jo vetëm në kuadrimet, por edhe në vertikale, në kuadër të këtyre njësive speciale. Në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme, po zhvillohet edhe projekti apo fushata kundër radikalizmit dhe ekstremizmit fetar. Çfarë po punohet në këtë drejtim? Ministria e Brendshme, përkatësisht Qeveria e Republikës së Maqedonisë, ka miratuar një strategji kombëtare ku ka bërë dallimin midis terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm. Për këto dy dykuri, për terrorizmin dhe ekstremizmin e dhunshëm, ka hartuar një plan strategjik dhe një plan aksional për realizimin e planit strategjik kombëtar në luftën kundër terrorizmit dhe në luftën kundër ekstremizmit. Po kështu me vendim të qeverisë, është caktuar edhe një koordinator kombëtar që ka për detyrë të koordinoj, të menaxhoj dhe të procesoj të gjitha veprimet që kanë të bëjnë me terrorizmin dhe me ekstremizmin e dhunshëm. Ky koordinator ka edhe dy zëvendës koordinator. Njëri zëvendës koordinator është i ngarkuar në luftën kundër terrorizmit, kurse zëvendës koordinatori tjetër është i ngarkuar për luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm. Po kështu, në kuadër të Qeverisë së Maqedonisë është formuar edhe një komitet kombëtar që ka për tagër, përkatësisht për detyrim që të koordinoj dhe të veproj për të gjitha çështjet të cilat janë pjesë e terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm. Do dua të them që Maqedonia nuk paraqet një vend që bën përjashtim, sepse ndikimet që vijnë nga vendet që në shkallë të lartë po kultivohet, po edhe që mbështetet veprimet terroriste dhe të ekstremizmit të dhunshëm, por megjithatë ne tani për tani kemi kapacitet për të kryer të gjitha detyrimet që janë pjesë e Ministrisë së Brendshme, duke u koordinuar dhe me shërbimet partnere. A kanoset siguria e Maqedonisë nga ekstremizmi dhe radikalizmi fetar? Në që se marim për bas të gjitha të dhënat statistikore, pre kur edhe u realizuan aksionet operative, ju jeni koshien për veprimet që ka ndërmarë Ministria e Mbrendshme në drejtim të masave preventive dhe represive për luftën kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, dhe duat të them që tani për tani trendi është negativ, është në rënje,
dhe nuk bëhet fjalë për ndonjë kanosi ose kërcënim serios nga ky profil i veprimeve të kundërligjshme. Të rikthehemi edhe një herë te e kaluara, do të thotë më parë ka qenë bashkëpunimi i strukturave të sigurisë me tekst të veçantë Ministria e Punëve të Brendshme me atë të Kosovës dhe të Shqipërisë, ka qenë një farë bashkëpunimi nivelit të ulët. A janë përmirësuar këto marrëdhënie ndërfqinësore në aspektin e sigurisë dhe dy ministrive, do të thotë brendshme, policive, Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë, si funksionon trekëndëshi balkanik, do të thotë Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, ku janë shqiptarët dominantë, do të thotë. Qeveria e Republikës së Maqedonisë ka për objektiv që të ketë raporte të mira ndërfqinësore. Në këtë kontekst dua të them se Ministria e Punëve të Brendshme, por poshtë që ka komunikim të shkëlqyer me të gjitha vendet fqinje, në mënyrë të veçantë ne kemi raporte të shkëlqyera me Kosovën dhe me Shqipërinë. Ne kemi arritur që të bëjmë njëjën e patent shoferëve me Shqipërinë, është në procedurë njëja reciproke patent shoferëve me Kosovën. Kemi arritur që të bëhet komunikimi ndërmjet qytetarëve të Maqedonisë dhe të Kosovës, po edhe të Shqipërisë me letër njoftim. Pastaj kemi komunikim dhe koordinim në fushën e sigurisë, në fushën e kontrollit të mbrendshëm, për ndjekjen e kryerësve permanent të veprave penale edhe në territoret e Kosovës dhe të Shqipërisë. Po ashtu ne kemi edhe patrullime të përbashkëta me forcat policore të Shqipërisë dhe të Kosovës. Dhe dua të veçoj edhe çështjen e shkëmbimit të policëve të Maqedonisë dhe të Shqipërisë përgjatë sezonit turistik. Forcat e policisë së Shqipërisë vijnë dhe patrullojnë në territorin e Maqedonisë përgjatë sezonit, po ashtu edhe punonjësit tanë, zyrtarët tanë të policisë shkojnë në vende turistike në Shqipëri edhe për të dhënë asistencë, sidomos për qytetarët të cilët vendosin që pushimet i kalojnë në bregdetin shqiptar. Dhe kemi bërë hapjen për herë të parë të vijës kufirit në Ohër Pogradec, në vijë ujore, me qëllim që edhe të kemi atraktivitet për të komunikuar midis dy vendeve fqinje. Dhe do duhet të përfundoj se jemi të orientuar që jo vetëm me këto dy shtete, por edhe me të gjithë të kemi komunikime të afërta edhe në fushën e sigurisë. Kur jemi të patentat e shoferi, do të thotë, ka një proces që po zhvillohet me Republikën e Gjermanisë. Do të thotë, deri ku është procedura e njohjes patent shoferave të Maqedonisë në Gjermani? Unë e kuptoj shqetësimin që kanë qytetarët që cilët përkohësisht po punojnë në Gjermani në lidhje me këtë mundësi, përkatësisht me këtë paraqitje që ne kemi bërë si angazhimin tonë. Ka qenë edhe iniciativë vetë qytetarëve që të iniciohet njëja reciproke e patent shoferëve me shtetin e Gjermanisë. Ka pasur pengesa teknike, të cilat pengesa kanë qenë të pasoj të rezultuara nga vetë regulativa ligjore, janë miratuar ndryshimet ligjore, është siguruar baza ligjore, dhe si pas informatave të mija, tani po zhvillohen bisedimet me ambasadën e Gjermanisë, që të parashikohen modalitetet. Unë jam optimist se shumë shpejt edhe do të kemi nënshkrimin e memorandumit përkatësisht marrëveshjes për njëjën reciproke të patent shoferave me Gjermaninë. Zotri Nuhiu, kam vënë re se jeni shumë prezent në rrjetet sociale. Ku jeni më shumë prezent, në media apo në rrjetet sociale? Keni ndonjë strategji ju si kabinet i zëvendës ministrit? Ne nuk kemi ndërtuar ndonjë strategji të veçantë. Shfrytëzojmë të gjitha mundësitë që na jepet për të komunikuar me qytetarët, me opinionin, dhe ashtu siç paraqiten nevojat edhe ashtu edhe jemi prezent, qoftë në mediumet elektronike, qoftë ato të shkruara ose në rrjetet sociale. Si është bashkëpunimi me ministrin Oliver Spasovski? Do të thotë keni koordinim të vazhdueshëm për të gjitha projektet brenda ministrisë? Kemi koordinim absolut. Bëhet fjalë për një njeri i cili tani për tani mund të them që ka kapacitet moral dhe profesional, ka dignitetin e duhur që të jetë në krye të Ministrisë së Brendshme. Kemi gjuhë të përbashkët sepse bashkarisht po punojmë në ndërtimin e shtetit juridik dhe sundimin e drejtësisë, por ruajtjen e marrëdhënieve ndërtetnike
dhe për të kultivuar në vazhdimësi orientimin geopolitik të Maqedonisë, inkuadrimin e vendit tonë në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Për shumë çështje ne kemi gjuhë të përbashkët dhe i menaxhojmë gjërat në mënyrë të përbashkët. Dhe për në fund na jepni një mesazh me disa fjalë për punën e policisë. Si do ta përshkruani me pak fjalë të gjithë punën që po zhvillon policia? Ministria e Mbrojtshme është orientuar që të zbatoj ligjin deri në gërmën e fundit. Pas një përjashtim, pas një kompromis, do të goditen të gjithë ata të cilat janë kryerës, shtytin ose ndihmojnë çdo profil të krimit në shoqëri. Askushi nuk do të jetë mbi ligjin. Të gjithë do të goditen pa përjashtime. Faleminderit. Ishte nder që ju kishim në emisionin Deferent. Kënaqësia ishte ime. Shikues të emisionit Deferent, ashtu edhe si që ju kemi premtuar, do të ndjekim punën e çdo funksionari shqiptar. Do të jemi opozit e pozitës, mirë po opozit edhe opozitës. Nuk do t'i lëmë të qetë funksionarët tanë për të të kërkuar të vërtetën, një të vërtetë ndryshe nga ajo që kemi parë deri më tani. Deferent do të vazhdoj rrugtimin e ti. Deri në emisionin e ardhshëm, mirëmbetje.